Shkojmë pak në Kosovë, fusim në shoqërinë tonë edhe presidentin e shoqatës e gazetarëve sportiv të Kosovës, Edmond Thaçi. Zoti Thaçi, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje për juve, Sulçi, dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Në fakt, kemi edhe një prezencë nga shumë pozitive, një mikur të mirë nga Prizreni, antari Komitetit të Ekzekutiv të Federatës Futbolit të Kosovës. Apo jo, nuk e di, e ke ndjekur emisionin Mirsad Çolaku, është studio. Ka qenë koment. Përshëndes zotin Çolaku, një prej futbollistëve, një sulmues i spikatur dhe një njerëz i cili ka kontribuar shumë dhe kontribuon vazhdimisht për klub, për futbollin e Kosovës në përgjithësi. Natyrisht kontribon dhe kjo është arsye pse është tek ne sot Edmond. Tema e diskutimit ka qenë kampionati Botror Katar 2022. Ju sapo keni lënë komentin tani? Po, sapo e përkundova ndeshjen Anglisë-Senegal, të cilën e kisha në transmetim të drejtë për drejtë, me fitoren e anglezve, ndoshta një fitore më e lehtë se është pritur për ballë kampionëve të Afrikës. Qartë. Fakt, këtu diskutimi ka qenë shumë i madh për sa i përket ditës. Anglisja arriti të fitojë 3-0 dhe Francës që fitoj 3-1 për balë Polonis. Të dyja kanë marrë një bilet për mëtej, por do ndeshen. Po sigurisht do të balavaqohen në çerek finale, ditën e premte më 19-or. Anglia, e cila sonte ka përshtypjen që zhvilloi një prej ndeshjeve më të mira për kundër asaj fitore së thellë që arriti kundër Iranit në fazën e grupeve. Megjithatë, sonte e pam një Angli shumë të vendosur, një futboll shumë cilësor nga futbollistët anglezë dhe treguan një klasë të vërtet futbolli, duke marrë këtë ndeshje me seriozitetin më të madh të mundshëm. Në anën tjetër, edhe Franca duket që është mjaft e përgatitur dhe është e aftë që ta mbrojë titullin e kampionës së botës. E kam deklaruar edhe më herët që Franca do të jetë një prej atyre kombëtareve që mund të shkojë deri në finale, duke marrë parasysh që edhe këtë kampionat botror ka bindë me lojë deri më tani me një lojë të pjekur me futbollistë zakonisht cilësor dhe me një sulm të hatashëm. Pra për ballë do të kemi dy superfuqi të futbollit botror, Franca e cila tham kërkon mbrojtjen e titullit, Anglia që kërkon trofeun ndoshta për herë të parë pas vitit 1966. Nëse është Anglia e përgatitur që ta fitojë trofeun e Kupës së Botës, këtë duhet ta dëshmoj pikërisht kundër Francës në çerekfinale. Po, megjithatë ne diskutuam pak më gjerë këtu, edhe për efektin Xhaka Shaqiri dhe Fanela Jashari në ditë e fundit në mediat tona, serbe, balkanase, por edhe, pse jo, europiane dhe botrore. Sulqia, ajo është mentaliteti i tyre i kaluar, nëse mund të themi kështu. Xhaka dhe Shaqiri janë bërë si macja e zezë për Serbinë, të cilën e mposhtën më 22 qershor të vitit 2018 në kampionatin e mbajtur në Rusi, dhe që atëherë janë akumuluar serbët që t'ia kthejnë borxhin Zvicrës dhe e kishin mundësinë ta bënin një gjë të tillë, por nuk arritën ta bëjnë. Ne në Kosovë, po neve në Kosovë, shqiptarët e Kosovës, nuk është diçka e pazakontë kjo dukurie e serbëve, këto sjelljet e tyre të sportistëve, kur gjithmonë ata e implikojnë politikën nëse nuk arrinë të bëjnë diçka në fushën Edmond, e sportit. Ju jeni presidenti i shoqatës gazetarëve profesionistë në Kosovë dhe ke bisetuar besoj dhe me kolegët gjatë ditës së sot me dje dhe gjitha me radhë mas ndeshjes. A pe provokacione, le të themi, provokime nga serbët dhe aduroi Xhaka, si kanë qenë diskutimet? Po sigurisht që për shqiptarët në Kosovë ka qenë një fest, futbolli ka qenë më shumë se një ndeshje, duke marrë parasysh që ne kemi tre futbollistë shqiptarë në kombëtarin e Zvicrës. Dhe madje media zvicrane kanë shkruar që Granit Xhaka dhe Xherdan Shaqiri janë heronjt dhe futbollistët më të mirë që i ka pas Zvicra ndonjëherë. Dhe me të drejtë ashtu është. Duke filluar nga Milajm Rama, që ka qenë i pari shqiptar nga Kosova, që ka luajtur për Zvicrën, e deri tek Xhaka dhe Shaqiri, kështu që nuk do ta komentoja shumë duke marrë parasysh atë fanelen e Jashari që serbët e konsiderojnë si provokim apo provokacja. Sigurisht nuk e kuptoni gjuhën serbe për gjatë gjithë ndeshjes, me që e kanë transmetuar ndeshje dhe e kam dëgjuar edhe nga toni internacional që vjen nga stadiumi, non-stop kanë qenë të provokuar dy futbolistë
është shqiptar gjaka dhe shaqiri gjatë gjithë ndeshjes. Do thotë janë shohur në mënyrën më të turpshme, të mundshme nga futbollistët po ashtu edhe nga përzgjedhësi Dragan Stojković edhe nga pankina serbe. Kështu që e thash edhe më herët, për neve nuk është kjo e pazakon nga se njohim mjaft mirë mentalitetin e serbëve dhe kështu që për neve është një tukuri e zakonshme kjo. Ka ndonjë pyetje nga paneli? Për Edmondin, Zoti Zhuba, Juli? I perfrazoj shumë mirë. Si? I perfrazoj shumë mirë. Si ju kanë mbaruar pyetjet kështu? Tani, kush e fiton kampionatin botëror? Me që je presidenti shoqatës gazetarve, ti duhet ta dish më mirë. Jo, nuk jam shumë i thari prognozave të tilla. Me që Italia nuk merë pjesë në kampionat botëror, po? Kështu që në kampionatin e kaluar evropian e ja kam qëlluar. Kurse tash e shoh Francën ose Brazilin në finalin. Mirsadin e ke transmetuar ndonjëherë në radio? Patjetër. E kam parë edhe kur ka qenë. Edhe kur ka qenë futbollist e ke transmetuar? Ka qenë i jashtëzakonshëm edhe si futbollist, por edhe si njeri, edhe një kontribus i madh i futbollit, vjen nga një qytet i bukur, një qytet shumë e traditë që i ka dhënë shumë futbollit të Kosovës, kështu që Zoti Qollaku së bashku me familjen e tij vazhdojnë të kontribuojnë për futbollin, vazhdojnë të kontribuojnë për kulturën, vazhdojnë të kontribuojnë. Ka qenë shumë i thjesht, shumë nuk duket sikur nuk flet fare për veten e tij që kam luajt futboll, kam bërë gola ditë. Duket si aktor, ka si Mikele Placidom, duket ti çik tani. Apo si janë ai çik fare kështu qet me futbollin. Të shkuat. Sigurisht kanë fort vetë natën e kaluar. Ja. Okej. Me jetë jeta natës ka qenë mirë në Kosovë me këto ndeshje. Apo jo, Edmond? Po tash kemi disa ekrane gjigante në për qytet, këtu afër katedrales Nën Tereza, po ashtu edhe në sheshet kryesore të Prishtinës, janë shumë ekrana gjigante që përcillet futbolli, duke ditë që te ne futbolli është anglezët thonë futbolli është jetë. Kështu që edhe për neve është futbolli jetë dhe përcillet jashtëzakonisht shumë. Mirë, kjo është fantastike fare, dhe ne do të falenderojmë për këtë lidhje. Ishte kënaqësi që folëm dhe shpresojmë që ne të kemi lidhje të tjera së bashku, sepse kampionati tashmë po merr dijen e tij, po shkon drejt një faze interesante, po merr formën dhe skuadrat e mëdha tashmë po tregojnë dhëmbët. Po sigurisht. Unë ju falenderoj juve shumë për mundësinë që m'a dhatë. Ju dëshirojmë një natë mirë dhe suksesin punën tuaj. Faleminderit. Faleminderit. Natën e mirë.